Shikues të ndëruar, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin ton informativ 21 minuta. Emisari i Bashkimit Evropian ka qëndruar sot gjatë ditës në Prishtinë ku është takuar me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi. Emisari Miroslav Lajçak tha se janë pajtuar për një takim midis kryenegociatorëve në Bruksel, por nuk e bëri të ditur datën e takimit. Duke folur për hapjen e urës së ibrit, emisari BE-s tha se nuk është momenti që ura të hapet dhe se çdo veprim për çështjen e urës duhet të bëhet në koordinim me aleatët e Kosovës, duke kërkuar që për urën të diskutohet në Bruksel. Por qeveria e ka kundërshtuar BE-n për urën që ajo të diskutohet me Serbinë. Sipas qeverisë së Kosovës, kjo çështje ka përfunduar si temë e negociatave. Emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak erdhi në Prishtinë për një takim me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi për të diskutuar për caktimin e datës së takimit midis kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel, në të cilin do të diskutohet për zhvillimet e fundit në veritë e vendit. Lajçak tha se me Bislimin u dakorduan për datën e takimit, por nuk e bëri të ditur para gazetarëve. Ne ram të akord për takimin, por nuk të ta shpalla të akoma. Vizita e Lajçakut në Kosovë u zhvillua në kohën kur Bashkimi Evropian ka kritikuar qeverinë e Kosovës për një varg veprimesh, si që janë quajtur të një anshme në veritë e vendit, përfshirë edhe sinjalet për hapjen e urës së ibrit. Emisari BE-s tha se ura duhet e hapet, por në një moment të duhur dhe në koordinim me aleatët e Kosovës. Qëndrimi i Bashkimit Evropian mendoj se është i njohur, por do ta përsëris. Ura duhet hapet, por kjo hapje duhet të bëhet në bashkëpunim të ngushtë me partnerët ndërkombëtar të Kosovës dhe ne po diskutonim detajet e këtij procesi. Një tjetër çështje që u diskutua midis Lajçakut dhe Bislimit ishte edhe mundësia për zhbllokimin e zbatimit e marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë. Lajçak bëri të ditur se Serbia e ka tërhequr një letër ankese në të cilën ish kryeministre e Serbisë Ana Brnabić u kërkon të krerëve të gjitha delegacioneve të antarëve në Asamblejnë Parlamentare të NATO-s që të mos e mbështesin Kosovën për avancim në këtë asamble. Kjo qasje e Serbisë ishte kundër frymës së marrëveshjes së Orit, në të cilën thuaj se Serbia nuk duhet ta pengojë antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Letra është tërhequr, pra ka deklarata aty këtu që nuk janë të dobishme. Por marrëveshja si e tillë është e vlefshme në tërësinë e saj dhe për më tepër, marrëveshja është bërë edhe pjesë e rrugës së Kosovës drejt Bashkimit Evropian dhe rrugës së Serbisë drejt Bashkimit Evropian. Kështu që unë do të thoja se vlen dyherë, ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, dhe ndërmjet Kosovës dhe BE-s dhe Serbisë dhe BE-s. Çështje shumë e rëndësishme është se si do të zhbllokohet zbatimi i marrëveshjes në rrugën drejt normalizimit dhe ne patëm një diskutim shumë të detajuar me zotin Bislimi për këtë. Ka edhe një sër çështjesh aktuale që do t'i analizojmë. Do të diskutojmë se sa progres është bërë nga takimi i fundit i kryenegociatorëve. Ndërkohë, ministrja e punëve të jashtme Donika Gërvalla thotë se nuk ka asnjë informacion nëse u shtrëhequr letra e Ana Brnabić, për të cilën Lajçak tha se ka ndodhur. Unë besoj që zoti Lajçak fjalën e ka për një tërheqje të pjesëshme të asaj letre të ish kryeministres Ana Brnabić, e cila megjithatë nuk tërhiqet nga mosnjohja e sovranitetit edhe integritetit territorial të Republikës Kosovës, gjë që është një qasje tërësisht e papranueshme për ne si Republikë. Ne kemi nevojë për një rishikim të procesit në tërësi, kemi nevojë që komisioni i ri, personat e rinj që vinë në Bruksel dhe marrin detyrat e reja, të kenë një strategji të qartë se ku çon procesi i negociatave në mes Kosovës dhe Serbisë edhe si të duket ky proces. Lajçak i ka komentuar edhe sinjalet për bllokimin e disa pikave kufitare nga serbet në territorin e Serbisë, si kundërshtim i mbylljes së 5 objekteve të strukturave paralele nga qeveria e Kosovës. Lajçak tha se nuk duhet të ketë bllokim, sepse kjo ndikon negativisht në lirinë e lëvizjes, në jetën e njerëzve.
Ndërkohë, qeveria përmes një kumtese ka treguar shkurt për përmbajtjen e takimit Lajçak-Bislimi. U tha se u diskutua për një takim midis krye negociatorëve në Bruksel, por sikurse Lajçak as qeveria nuk tregoi datën e këtij takimi. Sa i përket hapjes së urës së Ibrit, qeveria e kundërshton Bashkimin Evropian që kjo çështje të diskutohet në Bruksel me Serbinë. Ndër të tjera, qeveria ka nënvizuar se mbetet e angazhuar dhe e përkushtuar për zbatim të plotë të pakurzuar të marrëveshjes bazike dhe aneksit e saj, duke kërkuar nënshkrimin e marrëveshjes si garanci e zbatimit. Policia e Kosovës ka hartuar një plan operativ pas paralajmërimeve nga jashtëquajturi Këshill Organizativ për Bllokada, për bllokim rrugësh që çojnë në pikalimet kufitare Merdar, Jarinjë dhe Bërnjak. Kryetari i të ashtuquajturës Shoqat e Qytetarëve të Qarkut të Mitrovicës për Kosovë, Rasha Roevic, ka njoftuar se sot do të filloj bllokada shumë ditore e pikave kufitare drejt Kosovës. Sipas tij, bllokada do të zgjasin derisa të plotësohen kërkesat e qytetarve. Lidhur me këtë paralajmërim ka reaguar edhe Kfori. Sipas tyre është e rëndësishme të shmangën veprimet që mund të krijojnë tensione të nevojshme. Ne inkuadrojmë tashmë drejt për drejt në program reporterën ton Valmira Hoti për të kuptuar më shumë hollësi. Valmir, si është aktualisht situata në pikat kufitare me Kosovën? A ka shtim të forcave trendit pas paralajmërimit për bllokimin e pikave kufitare? Ose shtim të lëvizjeve nga ana e Kforit apo policisë e Uleksit? Po, jemi këtu në pikë kalimin kufitar me Serbinë në Jarinje, e cila që nga orat e të mbëdhjet, pra pritë të blokohet nga ana Serbisë nga Serbet, ati ashtu si që është paralajmëruar nga Këshilli Organizativ për Bllokada në Serbi, si që po shihet aktualisht, situata në këtë pikë kufitare është pothuajse normale e qetë, ka levizje të automjeteve, po ashtu edhe të mjeteve të rënda, të cilët po qarkullojnë lirshëm sigurisht që ka edhe pak kohë që deri tek bllokimi, mandej do të shohim se nëse do të mund të kalojnë apo jo, por ne patëm mundësi që paraprakisht të bisedojmë me disa qytetar të cilët kaluan nga kjo pikë kufitare, kryesisht qytetar serb të cilët u shprehen kundër këtij veprimi, pra kundër bllokimit të pikave kufitare. I ndjekim tani deklaratat e tyre. Haos, nishtë se ne postishë bukva. Me këtë nuk arrim asgjë, si gjithmonë ka tentime dhe përveç një kaosi asgjë tjetër, gjithmonë e njëjta gjë. Gjithmonë mbyllen që të bëhet mirë për ne, por e njëjta situatë, e me këtë ne po e mbyllim vetveten. Na pengon mbyllja e rrugës normal që qarkullimi duhet të jetë për të gjithë qytetarët, ne nëse vazhdon mbyllja, kolona do të jenë shumë të gjata. S'ka asgjë për kësaj pune. Kjo na pengon si çdo njeri normal, edhe mua më pengon. Ju e keni forcën, kjo s'është asgjë. Që është bërë editur nga Këshilli Organizativ për Bllokada në Serbinë nga ora 18, kur edhe blokohen pikat kufitare, do të mund të qarkullojnë në këto pikalime vetëm automjetet e spitaleve e po ashtu edhe qytetarët, në faktikisht personat të cilët kanë dokumentacion serb. Në këtë pikë kalim kufitar në Jarinje nuk ka forcat të shtuara të policisë së Kosovës, janë vetëm policët e zakonshëm që punojnë dhe në këtë pikë kufitare, derisa her pas here ka qarkullim të patrullave të Këforit, të cilët po vinë dhe po shkojnë për pak minuta, po qëndrojnë, po e shohin situatën dhe po shkojnë. Ndërkohë ka numër të shtuar të automjeteve që po qarkullojnë, derisa siç dihet është thënë që e përmendet edhe ju që blokadat nuk do të largohen derisa policia e Kosovës t'i tërheqë do të gjithë njësitë të saj nga veriu i vendit, derisa është kërkuar nga Këshilli Organizativ që Këfori të marrë përsipër kontrolin në veri të vendit. Tu janë informacionet më të reja nga kjo pikë kufitare në Jarinje, mbetet të shihet se si do të rrjedhë situata orët vijuese dhe pas orës 18, kur edhe pritet të mbyllen pikalimet kufitare me Serbinë e po ashtu edhe pikalimi kufitar në Kull në rrugë rrugën Rozhaj Pej nga ana e Malit të Zi. Lentë dhe kësohet se i vetmi pikalim kufitar që do të mbetet i lirë për qarkullim tani për tani është ai tek dheu i Bardhë. Faleminderit Valmira, ishte drejt për drejtën nga tereni, konkretisht nga pikalimi kufitar në Jarinjë, reporterja jon Valmire Hoti, e cila tha se aktualisht situata është e qetë
Edhe zëvendës drejtori për rajonin e Veriut Veton Elshani është shprehur se gjithçka është nën kontroll në pikat kufitare të Kosovës me Serbin, ku janë paralajmëruar pra blokada nga ana e serbëve, të cilët të duan që të tërhiqet policia e Kosovës nga Veriu dhe këfori ta merë në mbikëqyrje. Ndër të tjera, Elshani tha se nëse protestuesi tentojnë të hyjnë në Kosovë, policia është e gatshme për veprimet e më të tjeshme. Po ashtu Elshani tha se nuk janë të nevojshme me të shtohen forcat e këforit, pasi si pas ti gjithçka është në regull e kur më mirë nuk ka qenë. Ministria e jashtme Donika Gërvala ka thënë se kërcënimet për mbylljen e pikave kufitare nga serbët për ditën e sotme janë dëshmi e shtuar për synimet hegemoniste dhe veprimet destabilizuese të Serbisë. Gërvala ka thënë se shohim Serbin si rrezikun real për stabilitetin rajonal. Unë besoj që zoti Lajçak fjalën e ka për një tërheqje të pjeshme të asaj letre të ish kryeministres Ana Brnabić, e cila megjithatë nuk tërhiqet nga mosnjohja e sovranitetit edhe integritetit territorial të Republikës Kosovës, gjë që është një qasje tërësisht e papranueshme për ne si Republik. Ne kemi nevojë për një rishikim të procesit në tërësi, kemi nevojë që komisioni i ri, personat e rinj që vinë në Bruxelles dhe marrin detyrat e reja, të kenë një strategji të qartë se ku çon procesi i negociatave në mes Kosovës dhe Serbisë edhe si të duket ky proces. Ne kemi një marrëveshje vitin e kaluar në shkurt, kemi edhe marrëveshjen e arritur në ohër për implementim dhe prandaj ne presim që të gjitha palët i përmbahen zotimeve të tyre. Me këtë qasje dhe njëkohësisht me bllokimin e kufive të Kosovës, me një qasje vazhdimisht armiqësore, me një gjuhë e cila nxit vetëm urrëtie dhe konflikte, do të jetë shumë i vështirë vazhdimi i procesit në Bruxelles. Kosova mbetet e përkushtuar për partneritetin e saj me NATO-n dhe për forcimin e pranisë së saj në vendin ton si një garanci për mbrojtjen e paqes në rajon. Në këtë kontekst, ne e shohim Serbinë si një rrezik real për stabilitetin rajonal. Kërcënimet për bllokimin sot të pikave kufitare janë vetëm një dëshmi e shtuar e synimeve hegemoniste, por edhe e veprimeve konkrete provokuese dhe destabilizuese të Serbisë, të cilat shkojnë përtej kërcënimeve verbale. Sovraniteti i Republikës së Kosovës nuk është i diskutueshëm. Jemi të vendosur që zbashku me aleatët tanë dhe me partnerët tanë strategjik, përfshirë Turqinë, të vazhdojmë të ruajmë dhe forcojmë paqen në Kosovë dhe më gjerë. Deputeti Lëvizjes vetëvendosje Enver Dugolli kërkon reagim ndërkombëtar për paralajmërimet e serbëve për bllokim të pikave kufitare me Kosovën. Ai thotë se ky është një akt i jashtëligjshëm që po inspirohet dhe nxitet nga Serbia dhe një sinjal nga kjo e fundit se nuk është interesuar për normalizim të raporteve me Kosovën. Ai thotë se ekzekutivi do të këmbëngul që hapas hapi të mbyllën të gjitha strukturat paralele serbe në Kosovë, ndërka që nënvizoj se popunojnë intenzivisht që t'i bindin aleatët ndërkombëtar për nevojën e hapjes së urës së ibrit. Dugolli thekson se në asnjë rrethan nuk mund të ketë përplasje ndërmjet policisë së Kosovës dhe këforit, trupat të cilit kanë prani konstante mbi urën kryesore në Luminibër që lidh Mitrovicën e Jugut dhe Mitrovicën e Veriut. Ne i kemi këto informata pra një grup qytetarësh të dyshimt, të cilët pa dyshim që janë të nxitur edhe të inspiruar nga Serbia për të bërë këto blokada. Kemi këtë njoftim, organet e shtetit, organet e rendit kanë marrë gjitha veprimet e duara që një gjë e tillë të mos lejohet, të mos ndodhë në territorin e Republikës Kosovës, për shkak se bllokimi i rrugëve është jashtëligjshëm, nuk ka të drejtë askush të bllokojë rrugët për qarkullimin e lirë të qytetarëve. Se çka ndodh me ato kufive, pra të Kosovës në Serbi, ne nuk mund të flasim për shkak se është çështje e Serbisë. Kjo është një sinjal jo i mirë, një sinjal i cili qënë mesaje se Serbia nuk është interesuar që të ketë normalizim të raporteve, nuk është interesuar që të mundësën qytetarve lirinë e levizjes, zhvillimin
komunikimin normal e kështu me radhë. Gjitha veprimet Serbia që i ka marrë, ka dëshmunë se nuk është interesuar fare që të ketë shqinësi të mirë me shtetin e Kosovës, aja e mohën shtetin e Kosovës, nuk e nje, ma djetën tonë në gjithë formë që të minën në për brenda duke instrumentalizu një pjesë të komunitetit serbë. Mirë po, lajmi mirë është se gjithë një me pak ka qytetarë të tillë të komunitetit serbë cilët i përgjigjen këtyre thirrjeve, pra ju e keni pa edhe me rastin në një proteste paqësore që ndodhi në Mitrovicën e Veriut, pra tek Ura, pra ishte një numër simbolik në krahasim me vitet e kaluara, pra kur shihnim turma të shumta të qytetarëve të cilët u bashkoheshin ndonse, ishin të detyruar, pra ne kuptojmë që lista serbe e njerëz të Radojçisit i kanë detyruar, por tani situata është krejtësisht ndryshe, pra ato bonda nuk janë prezente në Kosovë. Policia e Kosovës po e shënon 25 vjetorin e themelimit me aktivitetet të ndryshme. Në ceremonin solemne ishin të pranishëm personalitetet të larta shtetërore, menaxhimenti lartë i policisë dhe personalitetet të agjencive të sigurisë nga Kosova, rajoni dhe më gjerë. Presidenti e vendit Vjosa Osmani ka thënë se policia e Kosovës vazhdon të jetë një ndër institucionet më të besueshme në vend, kurse kryeministri vendit Albin Kurti në këtë ceremoni ka theksuar se që nga themelimi, policia Kosovës ka pasur mbështetjen nga OSBE dhe programin ndërkombëtar i asistencës për trajnimin në hetime penale nga partner e aleatë të tanë. Turqia mbështet të përpjekjet e Kosovës dhe Serbis për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre dhe rruga e vetme në këtë drejtim është dialogu. Kështu është shprehur ministri punëve të jashtme të Turqisë Hakan Fidan pas takimit që zhvilloi sot në Kosovë me homologën e tij kosovare Donika Gërvalla. Ministri Fidan u shpreh se shteti turk ka marrëdhënie të mira me shtetin e Kosovës derisa u zotua në thellimin e raporteve në aspektin ekonomik, politik e kulturor. E mbështesim Republikën e pavarur dhe sovranet Kosovës dhe konsiderojmë rëndësi të madhe që ajo të qëndrojmë mbi këmbët e saj. Ne kemi mbështetur Kosovën që nga fillimi për të arritur pozitën e merituar në arenën ndërkombëtare. Përfitoj nga rasti për të theksuar edhe njëherë se mbështetja jon do të vazhdoj gjithmonë. Ne besojmë se problemet mes Kosovës dhe Serbisë mund të zgjidhen vetëm në dialog. Ne mbështesim përpjekjet për të arritur normalizim midis dy vendeve. Procesi i dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit është shumë i rëndësishëm në këtë aspekt. Nëse vjen një kërkesë nga palët, ne si Turqi nuk do të hezitojmë të marrim përgjegjësi në këtë drejtim. Në mes Kosovës dhe Serbisë do të jetë hapi i parë i këtij bashkëpunimi. Së këndemi do të forcojmë edhe më tutje bashkëpunimin tonë ekonomik dhe duam që në të ardhmen fitimin tregtar të arrisim në 1 miliard euro. Investimet turke në Kosovë kanë arritur shifrën e investimeve në 500 milion euro. Kompanitë tona kanë krijuar punësim për afro 10.000 vëllezër dhe motra tona kosovare. Marrëdhëniet midis Kosovës dhe Turqisë janë të bazuara në miqësi të gjatë dhe bashkëpunim të ngushtë. Në aspektin ekonomik, bashkëpunimi mes Kosovës dhe Turqisë është një rëndësie të veçantë. Investimet turke përgjatë viteve kanë luajtur një rol kyç në zhvillimin ekonomik të Kosovës, duke krijuar vende pune dhe duke përmirësuar dukshëm infrastrukturën. Marrëdhëniet tona ekonomike janë të forta dhe të ndërtëcjella, dhe ne do të vazhdojmë të punojmë për thellimin e tyre. Në mbështetje të vajzave dhe grave të prekura nga kanceri gjirit, si dhe me qëllim të vedisimit kundër kësaj sëmundjeje, Komuna e Prishtinës sot fillon fushatën Race for the Cure Prishtina 2024. Drejtori i shëndetësisë në Komunën e Prishtinës, Izet Sadiku, tha se në këtë fushat janë organizuar një numër aktivitetësh. Intervistën e zhvilloi gazetarja Sofie Rushiti. Zotë Sadiku, si për fillim, a mund të na sqaroni pak për publikun, çfarë është Race for the Cure që tash është viti i tretë, që po shënohet edhe në kryeqytet? Po faktikisht Race for the Cure është një vrapim dhëjecjes që sot është ndër më të madhe në Evropë, e cila i kushtohet sidomos
grave që kanë ngaruar smundjen, shenjë solidariteti me ato gra që janë me kancer dhe që kanë ngaruar smundjen, dhe realisht kësaj fushate dhe më në Kosovë organizojnë renesanca si organizate grave me kancer gjithë, dhe ne si detyrimisht në Zinë Prishtinë, që është viti i tretë që bashkë me renesancën organizojmë në kryqytet, në cilin në fushat janë të kyqur shumë akter dhe shumë aktivitetet ndryshme që të zhasin të dikun mbi 2 muaj dit, e cile nërsa kulmi këtyre aktivitetet dhe tjetë vrapimi cilin bëhat me 6 tetor këtë vit në sheshin në natërrezë në Prishtinë. Çfarë ka përgatitur komuna e Prishtinës si vjet for Days for the Cure Prishtina 2024? Po si vjet domane e përfillojmë sot fushatën zyrtarisht, dhe atë kemi filluar me shumë gazetarë në për studiet ndryshme të pjesës që lidhen edhe ju gazetarët e televizionit të një për ditë mbar, domane që i keni bashkuar kësaj fushatës dhe pastaj sot në ora 6:30, nëse ka me leju edhe kushtet, ka me pas Aeroklubi Prishtina do ta bëjë një fluturim me paraglajt në kryqytet si për promovim të kësaj fushate, pastaj në orën 7 grupi Alpin do të bëjë një lëshim nga këmbana katedralis në Prishtinë dhe në këtë formë do ta fillojmë fushatën. Pastaj do të vazhdojmë me aktivitete të tjera gjatë ditëve në vijim, disa prej cilave do t'i përmendi. Njëra prej atyre do të jetë që në finalin e Superkupës Kosovës, që zhvillohet nga 7:11 në shtator në Prizren, do të jenë të brendum basketbolistët me majicat Race for the Cure Prishtina 2023. Moto e fushatës si vjet më është në çdo hap ne përkrohëm njëri tjetrin, dhe kështu që çdo hap që ju keni për sot dhe gjithë ata që do bëjnë gjatë fushatës do ta përkrojnë këtë kauz. Aktiviteti tjetër është që me kompaninë Ujë Rrugove do të brendohen 1 milion shishe me reklamën e Race for the Cure, dhe domthonë kjo do të tregon që diku 1 milion njerëz ka me pas këtë moto nduar të tyre, dhe kjo ka me diku që ata njerëz me full për këtë. Pastaj do të kemi ligjërata diku mbas 15 shtator në për shkollat publike dhe private, pastaj do të fillojnë ligjëratat në xhamia, në kisha, pastaj do të ketë aktivitete me organizata ndryshme me Merdiani, Vipa Chipsin, domthonë kanë një shpregat dhe prapë një aktivitet që do të jetë që ka qenë në vitin kaluar është domon brendimi një autobusi me Race for the Cure Prishtina 2024. Por me gjas, këtë vit e kemi një dallim kur jemi tek trafiku urban, e kemi një risi apo jo? Domon ajo çka është risin me atë do të bëhet prapë brendimi, por vitin kaluar ka qenë autobusi linjës 4, këtë vit do të bëhet ky autobus do të ndryshohet linja, domon që me qëllim që me shkuën çdo pjesë qytetit, jo vetëm linja 4 ka shkon, por me shkuën për shembull në linjën 3 që është nga spitali, domon deri te në Vranjes, në kodër trima, kështu që realisht do të mundohemi që ky autobus më qenë sa më prezent i qytetarët, për arsye se ai do të reklamoj, do të rrit vendisimin për kancerin e gjitit, duke pas parasysh se sot kanceri i gjitit vazhdo të jetë njërë prej smundjeve kryesore, kanceri kryesor të femrat. Shikues të nderuar, ju falenderojmë për vëmendjen dhe miru pafshim.